E djatha ekstreme në Francë u dhequr nga Marine Le Pen, nuk arriti të fitoj as në raundin e dytë të zgjedhjeve rajonale që u mbajtën të dielën, tregojnë rezultatet paraprake. Ngjashëm doli edhe partia në pushtet e presidentit Emmanuel Macron, teksa ka mbetur vetëm një vit nga gara presidenciale ku do të tentojë të marrë mandatin e dytë. Macron nuk ka arritur rezultate të kënaqshme, ndërkohë që partia tradicionale e kraut të djathtë francez fitoi 38% të votave në raundin e dytë, e ndjekur nga socialistët dhe të gjelbrit me 35%, e më pas renditet Le Pen me 20% dhe pasaj partia e Macron. Partitë tradicionale të djathtë, socialistët dhe të gjelbrit, ishin zhdukur në vitet e fundit, por pas fitores së Macron në zgjedhjet presidenciale të 2017-s, duke se janë rikthyer furishëm në skenën politike. Shumë analistë vlerësojnë se zgjedhjet e ardhshme presidenciale nuk do të jenë një duel midis Le Pen dhe Macron. Politikanë të shumë dhe ekspertë thanë se kjo pjesëmarrje ulë tregon një krizë demokratike në kulturën politike të Francës dhe se votuesit nuk shohin ndonjë arsye për t'u drejtuar votimeve. Sipas të dhënave paraprake, partitë tradicionale të së majtës dhe të së djathtës, socialistët dhe republikanët, morën një numër të konsiderueshëm të rajoneve të Francës.